Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit nga Ona Handicap Gym. Mirë se vini në transmetimin drejt për drejt në Report Televizion. Mirë se vini dhe mëngjes në sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Deri në orën 9 do të jemi së bashku me programin e mëngjesit. Sot jemi ditë premte, data shënon 22 nëntor për vitin 2024. Spari dhe si gjithmonë patjetër me Shtypin e Ditës, pra titull kryesor të gazetave, do të shohim shumë shurtimisht lëvizjen e mjeteve sepse sot jemi një ditë pushimi zyrtar, për herë të parë në fakt është festë zyrtare, dita e alfabetit. Shumë e rëndësishme është edhe pushim, kështu që të paktën tek lëvizja e mjeteve nuk besoj të kemi shumë probleme. Dhe me të gjitha do të vijojmë të komunikojmë së bashku detaje, rrethana, protesta, gjithçka ka ndodhur, por mbi të gjitha gjithçka duhet ndryshuar dhe të bëjmë të gjithë secili, pra pas ngjarjes së rëndë të vrasjes së 14 vjeçarit pra pranë shkollës Fanoli. Mirë, nisim pasurin në shtypit me gazetën Panorama, duke ndalur spari tek zhvillimi kryesor që ka të bëjë me procesin e rindërtimit. Pra edhe njëherë rindërtimi të harruar në kontejner ku shkuan 1.15 miliard eurot. Investigimi, qeveria premtoi se procesi i rindërtimit pas tërmetit do të përfundonte brenda një kohë të shkurtur, por banorët e Thomanës prej 5 vitesh janë të haruar në kontejner. Veting hedh dritë mbi kompanitë që u favorizuan me tendera dhe firma me 23 asete të bllokuara nga ligji antimafia që fituan parat publike. Por cili është misteri shkollave të reja që u shembën nga tërmeti dhe dy firmat e preferuara të rindërtimit? Ka dyshime se janë përfituese edhe të transakcioneve të inceneratorëve të Zotos dhe Mërtirit. Lidhjet që zbuloi SPAK, historia e trisht e familjes HV Leshajt dhe beteja Eliza Tucit. Në faqet 67 mund të lexoni më tepër këtë zhvillim, pra po pas tërmetit 2019 nëpërmjet një konference donatorësh janë mbledhur pra goxha para, 1.15 miliard euro besoj kanë qenë sa për kujtes. Të paktën kjo shifra që pasurohet nga zëdhën Panorama. Eci më tej, gjykata pranon pjesërisht kërkesën e Sali Berishës e panevojshme masa ndalim për të dalë jashtë vendit. Vendimi i kushtetueses, Berisha deklaron çështjen do e çoj në Strasburg. Në foto për Sali Berisha dhe një moment nga njëra prej mbledhjeve apo seancave në gjykatën kushtetuese. Shqipëria pjesë e sistemit unik europian të pagesave, Rama ka deklaruar nga 1 janari dërgesat e parave pa kosto me Europën. Çfarë do thotë? Shqipëria antare e SEPA, Gent Seiko, guvernatori Bankës Shqipërisë deklaron, kostoja e pagesave ndërkufitare në euro, 5 herë më e ullët, kursimi në ekonomi, 20 milion euro në vitin e parë. Në foto janë Gent Seiko, guvernatori Bankës Shqipërisë dhe kryeministri Rama. Thirrja për drejtësi, marshim protest për vrasjen e 14 vjeçarit, flasin prindrit e Martinit. Kategorit, lista, 256 familjet në Tiranë që marrin ndihmën ekonomike. Nga Edmond Spahol mund të lexoni teorit përse dhe kush mund të ketë vrarë presidentin John Kennedy. Kalojmë në rubrikën histori dosier që vjen nga Visargjiti. Në 1989, dora e shenjtores i solli qetësi. Vari i Enverit dridhej sikur kishte demon, pse Ramizi e Nexhmia e quan Nën Terezën tek diktatori. Opinionet e ditës janë së fundmi, cila dyshojmë me vëmendje, të paktën atë që pasqyrohet në faqen e parë. Nga e krem Spahiu mund të lexoni, mbretëria shqiptare promotori luftës antifashiste. Profesor doktor Elmas Leci shkruan, hajdut lëku u bë sikur thua nder i kombit. Dhe nga Gelanda Shkurta i vjen opinioni qëndrimi analiza me titullin Nëntori i absurdve të Tiranës. Mirë, këto ishin gjitha zhvillimet e materialet nga zëdhën Panorama, opinioni do të kemë nëzitë shumë pak edhe më konkretisht, për shumëll të pakten që në titull opinioni nga Elmas Leci, hajdut lëku është bërë si kur thuan deri kombit, pa tjetër për që do të marim dojnë pasaj. E lëm pas gazetën Panorama, zhvendosim me njërë me gazetën Tema, në fotën kërësore të së cilës është Sali Berisha, kryetari Partisë Demokratike, ishë kryeministri i vendit. Vendimin bi arestin, kushtetuesja rëzon Sali Berishën. Vendimin e plot dhe të detajuar, mund të lexoni në faqen 3 të gazetës Tema.
Berisha nuk mban nervat pas vendimit të kushtetueses, deklaron vendim i turpshëm. Spartak Njela, Metës do i konfiskohet e gjithë pasurie, gjendja e tij psiqike s'është e mirë. Ditarët e luftës të ushtarakut madhor gjerman Helmut Greiner në vitet 1943-1944. Mbyllet procesi i vetingut, mbi 300 gjyqtar dhe prokuror të shkarkuar në 7 vjet. Pra edhe njerë, mbi 300 gjyqtar dhe prokuror të shkarkuar në 7 vjet nga procesi i vetingut. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, Muli kërkon të fshihen postimet e Belos dhe Mediut me Matt Gaetz, pra që është një nga të propozuarit e Trump, por që refuzon të marrë detyrën. Flasin për herë të parë prindrit e Martinit, nëna ka deklaruar, thoshte se do të bëhej futbolist. Opinionet e ditës nga Mero Baze, përfitimet e Berishës nga kundërshtimi i masës së sigurisë, detyrim paraqitja. Kimet e Berishës shkruan e vetmuar si dhelpra, dhe nga veton suroi, karafilat e qeles dhe ka eiros. Mundi lezoni opinionet e plota në brendësim, qështit aktualitetit, pa tjetër, edhe në lidhe me situatën në Kosovë, po ashtu kanë bëjnë me dje gjatë ditës të sotme. Nga Gazeta Tema, kalojmë në numërin e kësaj të premte jenë në Gazetën Dita. Gazeta Dita është e radhës, zhvillimi kryesor vjen nga Skënder Minxhozi. Duke pozicionuar gazetën, ne shohim me detaje, pa tjetër, rreziku numër 1 për qeverinë. Pra, Skënder Minxhozi shkruan, rreziku numër 1 për qeverinë. Një mërzi mbar popullore ndaj qeverisë ka marr hov nga situata ekonomike dhe pasojat e inflacionit disa vjeçar, pa harruar faktorë të tjerë madhor si konsumi dhe korrupsioni. Edhe në këtë buxhet, qeveria e humbi shansin të tregojë empati dhe mirëkuptim për të ndihmuar të varfërit e këtij vendi, veçanërisht votuesit e saj më besnik, pensionistët që duhet të mbijetojnë fundit të muajit duke numëruar çdo qindark për ujin, energjinë dhe koshin me ilaçe që u ka bërë peshqesh mosha. Në faqen 8 mund të lexoni të plot për këtë shkrim nga Skënder Minxhozi, i cili është rreziku numër 1 për qeverinë aktuale. Masakra e 97-s ndaj gardistëve, pas rikthimit në SPAK, tre antarët e bandës së Cëriku dënohen me burgim të përjetshëm. Në apel, SPAK u përfaqësua nga prokurori i njohur Adnan Xholi, i cili për të dytën herë arriti të bindë gjykatën për të mbyllur përjetë pasekurave, autorët e një prej krimeve më shokuese të vitit 97. Nga Sim Bedalli mund lexoni replik me Shaban Muratin për shënimin mbi datat e çlirimit të qyteteve. Kalojmë në të tjera zhvillime. Qindra protestues kërkojnë përgjegjësi për vrasjen makabre të 14 vjeçarit. Prindër, fëmijë dhe aktivistë marshuan në formë proteste nga shkolla Fanoli drejt Ministrisë Arsimit, ku fajsuan institucionet dhe kërkuan dorëheqjen e ministres Manastir Liu pas ngjarjes tragjike që i mori jetën Martinit 14 vjeçar. Nëntor 89 për profesor Misto Shumelin dhe 35 vjetorin e tragjedisë Llogaras, një plagë ende e hapur si ndodhi një ngjarjet më të rënda të viteve të komunizmit. Kemi rubrikën në brendësi, ose më sakt, në brendësit gazetës Dita mund të lexoni. Nga Lorenz Vangjeli, një thik e përgjakur në nëmbrinjë. Mira analfabet, pushimi absurd i ditës së alfabetit, është kjo sot më pra pushimi absurd i ditës së alfabetit, për herë të parë dita e sotme, dita e alfabetit që do të thotë 22 nëntori, referuar dhe Kongresit Monastirit, bëhet një ditë feste apo pushimi zyrtar dhe ky shkrim ka të bëjë me faktin se janë mira analfabet dhe cilësohet një pushim absurd për ditën e alfabetit. Kushtetuesja jep vendimin për Berishën pasaporta e tij. Rubrika shëndetit, mjalti me kanel dhe buka e thekur.
nga dita, me njerë kalojmë nga zëdën Telegraf, pa humbur kohë për të parë gjitha zhvillimet që pasurohen në këtë të përditshme. Sot jemi ditë premte, dhe që në fillim kujtoj që nga zëdën Telegraf, është dhe suplementi pra pena shqiptare për gjitha ta që janë interesuar për zhvillimet letrare, kulturore, po ashtu. Së pari nga zëdën Telegraf, si dia dhe sot, regjimet e konfiskojnë lirin, po nuk je lidhur me partinë. Është një analizë nga profesor doktor Gjergj Sinani. Si di dhe sot, në Shqipëri, pengohet lulëzimi i individit, formimi i identitetit dhe zhvillimi i personalitetit i jashtë partisë. Ndaj regjimet diktatoriale e konfiskojnë edhe liri në favor të një lirie ideale që mendohet se do të vi një ditë. Ekzistenca e tezave të luftës së klasave si motori lëvizës i historisë dhe propaganda, si dje dhe sot, e shtrin këtë luft deri në marrëdhëniet familjare. Dje, për të hapur fushatat e ndryshimit të drejtuesve komunist, sot për zëvendësimin me njerëz të rinj dhe besnik për t'i shërbyer po partisë. Ja analiza e plot nga profesor dr. Gjergj Sinani, e lexoni në faqen 4. Faqen 6 është e pasqyruar. Gjykata kushtetuese lë në izolim kryetarin e opozitës. Ish kryeministri Berisha deklaron vendim antikushtetues. Ekspertët janë të kapur politikisht. Tirana zyrtare, Spiro Palli, Kongresi Alfabetit, ngjarja madhore historike. Velia i deklaron kampusi i Kolegjit të Evropës sukses për Tiranën. Paradoksi i varfëris, ISSH-ja blen për Institutit Sigurimeve Shëqërore, blen 400 milion lek makina, por nuk ka para për shpërblimet e lindjes dhe rrit moshën e daljes në pension me 3 muaj çdo vit. Vjoj me Telegraf, kemi ndër shumë zhvillime që do t'i shohim. Krimi ulet këmbëkryq edhe në dyert e shkollave. Protestues të zemëruar kërkojnë drejtësi për vrasjen e 14 vjeçarit. Manas Siriu të jap dorëheqjen. Pse ministrat tanë kanë kaq të vështirë që ndorë nga karrigja si akt llogaridhënie? Qytetarët paralajmërojnë të hënën sërish protest masive. O flamur, flamur, shenjt e shenjt, shenjë e shenjt, te këty betohemi këtu. Janë dorëshkrimet e Lazgush Poradecit për betimin mbi flamur me tekstin original nga Zdreni, i vitit 1908, mbetet aktuale, përpara se të ish kënga, ish ndjenja e mëmdhetarve dhe ish nevoja tyre për organizim, përgatitje e tekstit të himnit, bashkimi muzikës, dhe pse u zgjodh që përhapja e ti të niste flamurin nga Korça. Opinione, profesor doktor Krista Qkume, ish kryetari KQZ-s shkruan, zarfi i votimit për një votues kushton 100 dolar. Nëse vërtet zarfi, sepse pash edhe me herët këtë shkrim, ndoshta ta lexojmë në brendësi, nëse vërtet është vota e diasporës dhe nëse vërtet një zarf e ka koston 100 dollar, imagjinojeni. Nga Gjergj Buxhuku mund të lexoni oligarkët dhe shteti i korrupsionit. Aktualitet, anketa, investitorët e huaj në rrezik nga burokracia e administratës. Punojnë si sekretare së bashkisë Roskovec, dhunojnë gazetarët. Monopolizimi kulturës, Benet Beci, heq kryqin nga motra tone. Rubriku, mjeku në familje. Dieta ushqimore që duhet ndjekur nëse jeni anemik dhe studimi për insultet cerebrale dhe infarktet, kura për gripin, tiroidet me munges jodi dhe gurët në veshka. Së fundmi, suplementi pena shqiptare. Nga Gëzim Lojdia mund të lexoni Qerim Skënderaj, Ibiri Albani dhe tre djemtë e tjerë. Nga Anisa Markarian, më përfytyrohesh fshesarja e Republikës, Kim Mehmeti, shkruan shitësi i dhimbjes. Më pas, nga Zia Qela, panairi i shpirtrave, Adriana Dizdari, lule, muzik dhe dru, Irma Kurti, shpirti një pupël, Mimoza Gjonja Lushani, Angeli Martin Cani, Agim Gjeka, shkruan pengu i bukur, nga Vaso Papa i mund lexoni dje dhe sot, Riza Qato të pakënaqurit. Meri Mezini, pse më shani, Shefi Karifi, me varg dashurie, Vullnet Mato, qëndrim në pritje, Anjeza Toma, mos më duaj,
nga Mimoza Çobo të bekoj me ujë dafine si Shën Mari, Kongresi i Manastirit dhe vendimet madhore për çështjen shqiptare. Nga faqja 12 deri në faqen 20 është suplementi Pena Shqiptare për me zhvillimin letrare kulturore që mund të lexoni në brëndësi. Ndërkohë, me këtë zhvillim dhe me këtë suplement ne përfunduam edhe gazetën Telegraf. Ishin këto të gjitha zhvillimet që pasqyroheshin në këtë të përditshme. Do të kalojmë në gazetën Panorama Sport. Së fundi pa tjetër me interes për zhvillimet sportive, tashmë do të lihet pas atmosfera e ekipit kombëtar, nuk kam ndeshje për vitin 2024 ekipit kombëtar dhe rikthehet kampionati shqiptar me të gjitha kategoritë. Dhe zhvillimi kryesor në gazetën Panorama Sport eksaktësisht ka të bëjë me ekipet e kategorisë superiore. Elbasani 2 muaj pa fitore, Bordin, që është trajneri i Elbasanit, e pret me Tiranën. Kryendeshja e së dielës, trajneri Elbasanit pra, deklaron motivimi në maksimum, tregojmë që jemi më skuadër. Magani, që është trajneri i Tiranës, ka dilema në sulm, 4 lojtarë shihen si të pazëvendësueshëm. Shohim një zhvillim që ka të bëjë me ekipin kombëtar dhe më pas i rikthehemi materialeve të tjera. Silvinho, si del emri tek ekipi i Messit, Hafizi deklaron, ose Astrid Hafizi bën me dije që duhet shkarkuar nga Shqipëria, pra Silvinho duhet shkarkuar nga Shqipëria. Në foto është trajneri brazilian i ekipit tonë kombëtar. Brazilianin në listën e Inter Miami-t në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por është i bindur për vazhdimin tek Shqipëria. Nuk largohem, mendoj për objektivin e botrorit. Ish trajneri Astrid Hafizi e kritikon, duke thënë, nuk i njeh lojtarët, i shiti pas humbjes. Opinion nga Besnik Dizdari për ngjasimet me rënjën e kombëtares të nëntorit 2024. Në fakt, bilansi viti 2024 për ekipin kombëtar as pak nuk është i mirë, me përjashtim të kënaqësisë për të marrë pjesë në një kampionat evropian, edhe arritjes patjetër. Mbrojtës si Bytyçi, Partizani ka dy rival, Hakmeremi kundër Laçit. Kapiteni Blu, Bruno Dita deklaron, Dinamo reagon me Skënderbeun. Vllaznia nuk duron, e çon krymin në Serbi. Mes fushori shkon për riaftësim tek Magjistaria Mariana, klubi rinovon kontratën me Jagon. Flamurtari, Idrizi, dështimi në kupë është kamban alarmi, regombre dhe presidenti, Flamurtari Besa në kupë është mbyllur 0-1 dhe vlonjatët janë eliminuar. Së fundi shumë shkurtimisht, zhvillimet nga futbolli europian. Pra pas skenat para duelit, Milan Juve te djalli konsiderohet si finale. Nesër për të shturën luet Milan Juventus, një ndeshje shumë rëndësishme pra në Serie A. Interi, Inzaghi i beson, Aslani në orën e së vërtetës. Spanjë, më shumë hije, 100 ditët e Mbappe tek Real Madrid. Angli, kontrata e re, Pep qëndron edhe nëse dënohet Manchester City. Gjermani, Balak deklaron, Bayerni nuk ka shanse në Champions, ndërse në kampionat, Bayern Muni është në vend të parë. Mirë, me gjitha këtu zhvillime nga futbolli europian, përfunduam gazetën Panorama Sport dhe me gazetën Panorama Sport, përfunduam gjithë pasyrën e shtypit për ditën e sotme, numrin e kësaj të premte e për datën 22 nëntor të vitit 2024.